Prapa meje përshini shumë vetura që nuk ndalen për asnjë moment. Edhe këto vetura duhet me qarkullu me diçka. Edhe zakonisht shumica e tyne qarkullojnë ose me naftë ose me benzinë. Këto janë vetura që shumica janë për punë edhe i kryejnë shumica punë të tyre ditore. Se apo ju pengon ky çmim i lartë i naftës që është tash në tregjet e pompave të derivateve në Kosovë, as po ju pengon, mbetet të shihet. Na kem dalë sot në qytetin e Istugut, mi marr disa opinione nga qytetarët shumë, edhe nga shoferët shumë, se apo ju doket ky çmim i lartë i çmimit të naftës apo edhe të benzinës. Për më shumë, ju ftoj ta ndiqni historinë e vazhdim. Përshëndetje. Apo na prezantohesh? Po Daud Shala Fizhakuve. Daud Shala, apo na tregon çmimi i naftës është për mi 1.70. Po? A është çmim normal ky për qytetarët e Republikës Kosovës? Jo, as pak. A duhet më konë më jolta, më i larta? Po ja ty unë s'muj me tregu sa duhet më konë se s'jam kompetent, po për çka u bën dhe kjo? Veç është i përballueshëm për ty si qytetar? Absolut jo. Sa është i përballueshëm? Ti ki me sa për dhe firmë tonë? Kam. A është zërë për shembull tash me këto çmime mi mbajt tonat apo punëtor edhe mi bëu tan ato qarkullime për shembull se ti ki me vetura të mëdha. Po let s'është fare, siç duhet më. A do të thotë kjo për ty si biznesmen që duhet me ngritë edhe ti çmimin e punës? Po jo varet për me, se tash për shembull do produkte, do punë tonat, kërkosh se merr vesh që duhet më ngrit, apo kupton? Po. Ti s'mundesh absolut për një moment më ngrit çmimet. Po, normal. Po duhet më bazon bazë tregut. E këto pasojat që janë për naftë, për këto janë veç tjera. Veç në dëm të firmës tonë? Po gjithësisht. Mirë, a pritet më liru për shembull nafti? A ki aty varet besim që ka më zbrit? Varet për Trumpi, jo për neve. Veç për Trumpi. Bac, falenderoj shumë. Kalo mirë. Hajde, kalofshi mirë. Bac, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë, a je lodh? Ka pak apo na prezantohesh më sporti? Unë jam Januz Alusha nga fshati Shushic, komuna e Istugut. Jeton në Kosovë apo në Mergim? Jetoj edhe në Kosovë, në Mergim, veç ma shumë në Mergim. Ku jeton në shtetet jashtme? Në Gjermani. Në Gjermani. Po. Apo na tregon sa është çmimi i naftës për momentin në Gjermani? Çmimi i naftës në Gjermani për momentin është nafta dikon 2.70, benzini 2.40. A ngrit tash mas kësaj konfliktit fundit? Mas konflikti u ngrit, po janë një javë dhe ditë ma vonë, jo qatë natën. Sa kon çmimi përpara sa tash? Ora ka qenë dikun 1.30. 1.30. Po. Tash është 2.70. Po. Do të thonë ka ngrit për minje. Shumë për minje, po. Po mirë, në raste si këtu, a merr shteti atje për shembull diçka mosa për qytetarët? Ma merr mendja si merr. Merr mosa i konvencionan, do më thonë janë një manë konvencionan, po. Mirë, e për Kosovë për shembull çmimi tash është aktualisht 1.70. Po. A duket që është i shtrenjtë edhe është i arsyeshëm? Për pagat këtu i është i shtrenjtë. Po lufta e bot vetën, duhet pak më kursy edhe shoferat, mos më. Ata mërmenja që shteti duhet mu ndërmor hapa diçka të paktën për këta që kanë për shembull firma. Shteti normal se duhet me unimu sidomos firmave edhe bujqve. Po për me mjell këtu për pranveç ka millin ata. Faleminderit shumë. Me njerë qofshe, ju përshëndes se ju dy jeni lonat e Istugut. Faleminderit. Përshëndetje, a jeni lodh? Përshëndetje juve. Qa mirë rahat jo? Ula qdo pa ju vit. Mos tani nes. S'ka ki të piku zhon. Mirë si ka prozoti. Çmimi i naftës në Kosovë. Po. A është i përballueshëm për ju si qytetar? Po tash më fol drejtën na qytetarët, gjithmonë jemi të pafajshëm. Qa do që të ndodhë edhe 5 herë më volitra, na jemi të pafajshëm. Ti s'ki qare pa e ble? Është kost të pak tepër e nol për momentin në Kosovë, se nuk janë tornat për këtë çmim që është ka ndodhë, po si do që tjetë, duhet me përballu, çka do që të ndodhë, na jemi të jetu që të edhe duhet me përballu, amo normal të shumë njerëz ndikon.
ti si qytetar, a pret që ky çmim të paktën mos zbrit? Besoj që kanë më marrë mosa dhe çmimi ka më bërë shumë më i arsyeshëm, po sido që tjetë duhet më pajtu me gjithçka. Ose a mendon se qeveria e Republikës Kosovës ose Ministria e Financave duhet me hek TV-shen ose akcizën për naftë, sidomos për këta bujqit edhe bizneset që kanë tash për shembull një person që e ka për shembull një veturë në familje, nuk ka që mund me vrej dallim të madh. Po është bujqësia për shembull, janë njerëz që punojnë, domethënë ti patjetër duhet me pas ulje, se është e papërballueshme për një bujk tash për derisa për shembull pe bën me hektar, po mill toka, edhe pe punon tokën, normal se ai nuk ka leverdi me punu as tokën e vet, nuk ka leverdi me punu kur tarifat janë kaq të mëdha. Edhe na jemi të jetu një vend që hala nuk kemi arrit standard për me jetu në kësaj lloj kushte. Tash një jetë normale, një rrogë për shembull masatarisht pelo 500 euro. Ti një familje ti çu do më mbijetu ti me 500 euro kur janë shpenzimet maramend, se është nafti, tash është për shembull janë 100.000 sane që kanë ndryshu. Rryma e gjithë. Tani rryma është koste e papërballueshme. Unë për mendimin tim, unë ju kisha bë apel qeverisë mas pari, edhe kushdo që e ka këtë punë dorë, më morë mosa se është diçka e tepërt. Tash mundet me përballu një njeri, mundet me përballu 2 njerëz, 3, po janë shumë njerëz që s'u përballojnë. Faleminderit shumë. Vjen mirë që jeni dalë me marrë këtë iniciativë, edhe inshallah ju shohin edhe morin mosa diçka, se ti del ai del edhe pa bo diçka nuk e lojnë. Tash po presim. Faleminderit shumë. Se qoftë inshallah bëhet veç mirë. Faleminderit shumë. Respekt. Mirdita, ta bëj pyetje. A jeni lodh, a jeni mirë, apo na prezantohet? Gzim Musaj për Mistirit, shotit Mistir. Gzim, çmimet e naftit për ty, a janë të përballueshme në këtë moment? Vallai jo, çmimet e naftit shumë shtrejt. Te në tyra, përshan u shku litra naftit, shumë shtrejt. Rrogat e vogla, çka më bon? Mirë, çka ta mërmenja ty për shembull si Gzim, a mundet shteti diçka me ndërhyn këto që të paktën për ata që punojnë më subvencionu një çmim për ata që janë në punë kështu? Vallai rrogat e vogla shumë, përshan nafti shtrejt, po duhet rrogat e vogla. Me çka u thon pe mështirit nishta? Me kerro toj, po më do të me lënë të sheshi gjokot më anë kom, se ku nafti lirë me kerro anë shumë. Tash po do të ngom më anë. Mirë, a ta mërmenja për shembull që shteti duhet paktën këtu ditë që është kriza për çmimet naftës, me hek TV-shen që juve për shembull më zbrit pak çmimet? Vallai, unë kisha menu që po, a peshan, kërkosh... Zvaret fort për neve. Zvaret fort për neve, ti peshan edhe vetë vorë. Gzim, faleminderit. Hajde shim, kalën e mirë. I pyetëm taksistat, por që thanë që po na vije kesh të flasin para kamerave, por që normal që padyshim që pritet edhe këta t'i ngritin çmimet e transportit, edhe nga burime jo zyrtare që kemi marrë vesh si Radio Televizion Fontona, çmimi i biletave për student në relacionin Nistok-Prishtinë tashme është ngritur dhe është bërë 6 euro për student. A është kjo e vërtet, a s'është e vërtet? Na do të shikojmë, të morëm ndonjë prononcim nga shoqata e transporteve urban të Kosovës, edhe të shikojmë se a ngrit çmimi apo është vetëm dezinformat. Tani jemi duke tentuar që të bashkëbisedojmë me Odën Ekonomike të Kosovës se ngritja e çmimit të derivatave a do të ketë ndonjë krizë ekonomike për qytetarët e vendit, a do të ketë ngritje të biletave të transportit urban dhe ndërurban, por që na jemi duke provu me kontaktu me Odën Ekonomike të Kosovës, por që fatkeqësisht që 3 herë nuk e hapin linjen telefonike. Ja, e patë edhe jo, vetë se na provu me kontaktu me ta, është hera 3 që po provoj me kontaktu me ta, por që nuk hapin telefonin.
Nëse në lajmërohen prap, ne prap do t'ju mbajmë të informuar. Në mesin e atyre që janë të prekur mas shumti nga ngritja e çmimit naftës, janë padyshim edhe fermerët tanë, që me përkushtim edhe me zel, arrin t'i kryjnë punën të tyre. Ata që preken mas shumti, e njëri ndër ta është fermieri ndër më të mëdhejt në Kosovë, padyshim ai është zotri Sadush Kabashi, i cili mes vështirësive të shumta financiare, tash po përballet edhe me ngritjen e çmimit të derivateve. E këta si fermer e dim gjithë që shpenzimet e derivateve në baza ditore i kanë shumë të mëdha. Zotri Sadush, mirëdita dhe përshëndetje. Mirëdita, mirë se keni ardhur. Sadush, ti si fermieri ndër më të mëdhejt në Kosovë, çka do të thotë kjo ngritje e çmimit të derivateve për ty? Kjo ngritje domethënë se fermerët kur s'dojnë më gëzu, as kur s'dojnë më ecë mjatit, sa ndodhi diçka, tash të erdh ky fash trajtimi që me të vërtet kanë më pas të lashëm për balun njerëzit, sidomos ata që kanë toka shumë, sikur rasti jonë dhe plot tjerë kolegë tonë. Sa tokë i kiti që tash e dim që është vakti pranverës edhe jo edhe i lavrani ato? Po unë kam rreth 300 hektar tokë që i punoj, po 150 janë mjell grunt, tash këto tjera do të më nis mi punu, tash më shkep le, më livru me ku ma përmenen naftin kom më drithën edhe. A janë të përballueshme? Tash ka lekë traktori kësaj me naftë, tash nalka dalsh. A janë të përballueshme këto çmime për juve? Po çfarë përballueshme, drejt për kanë për njerëzit që janë shumë pak janë përballueshme, jo se për ne, po s'ki çare çka kemi bën ata si na shteksinalem skemi, ama nuk po kuptojnë shtetin pse s'po ndërmerr diçka për fermerët. Aty desh na më dal, a mundet për shembull Ministria e Ekonomisë me bë diçka për juve si fermer, të paktën më hek? Ka akcizën na mund të bë diçka, e Maqedoni gjëja kur e pova në era 17 cent, çka ka Maqedonia na që s'po mëshim me bonat për shembull. Për fermerë, unë po mendoj se për luks le të lojmë Allah nëse duhen më njerëzit. Veç më të vërtet ka më na vështirësu situata, dhe ashtu si jemi breqa se kur pak knaqën, në herë djegu, në herë aja, vështirë. Sadush, tash ti për shembull kur t'ja nis me livru edhe çmimi me këtë naftë i bën diku rreth 50% që është ngrit. A do më thonë që kjo mas nej ti del edhe në treg me çmim më të lartë të produkteve? Më kanë më dalë në treg, po ti e peshen, ato produktet tona nuk po rriten. Lutëritë sa do nafti, ngritet rryma, ngritet nafti. Gruni ka më kanë 7-18 cent, qumshi është aty ku kanë që një 4-5 vjet s'ka lujt hiç. Kështu që, veç më punu. Badeo. Sadush, një mesazh për fund? Punoni emocional ne ja dalim diçka. Bas, përshëndetje, apo na prezantohesh më sporti? Safet Dervisha nga Istoku, pe Zvicrë i Rom në Istok. Do më thonë, ti ardhë pe Zvicrë edhe je të banu këtu në Istok. Po. A e dim momentalisht sa është çmimi naftës në Zvicër? Vallai e di 1.80, 1.60 në Zvicër. 1.80 në Zvicër, në Kosovë që tash është 1.74, 1.70, 1.75. Qysh e merr këto si qytetarët për shembull krahasu çmimin e standardit Kosovës të naftës edhe standardit Zvicrës? Për mua ka katastrofë. Me çnimet që keni, me rrogat që keni, për mua është shumë e pa besueshme. Çmimi i naftës. Çmimi i naftës ju lup Zoti që po mundi më përballu, po është shumë probleme përballu me rrogat juve çfarë çnimi kanë bë. Edhe tash një bumë kërsetat nena. Këtu për herë për ja u rriti çnimet, a në Zvicër nuk livrit ky çnim. S'ka shanca e shteti vendos. A këtu fal shprehje po as shtet s'kem as kurrë. Qysh po dojnë po bojnë, është problem shumë i madh. Në rast kriza në Zvicër, a ndërmerr për shembull shteti për ata ekonomi për shembull që më zbrit paktën akcizën e naftës? Po e vërtet është. Nuk ka edhe me ndodh lufta e tretë botërore që po thonë, Zvicrën e kem garantuar me bunkera, me hongër me pije, kem garantuar për disa muaj.
A këto thanë që ndëgjovane për 3 javë, tha, s'kem ma shumë naftë. Bohem rraf, shkajt. Po, s'ka më. A, si kjerë në rrugë që shenë. Haj zotin në rujtë. As me hangër se me konë kjerët lej, po edhe me hangër nuk ish ma shumë se 3 javë ditë. A Zvicër së shonca eq, sot ka luft, Zvicra ka rezerva për neve, për mos me vdek uni. Mirë, po du me të pytë, është në Zvicër, a është ngritë qmimi, a është një që Nuk e di, për momentin jam këgja kohë gjatë këtu, nuk e di për sytë bollit, moj me vetë djalin, po nuk e di sa është atje, po s'ma mërmenja që ka ngritë se Zvicra e ka stabilitetin e vetë, edhe i runë banorët e saj, qytetarët edhe i runë stabilitetin. Safet, faleminderit shumë. Çdo të mira në jetë, faleminderit edhe falna Bacit Zeq. Faleminderit shumë. Çdo të mira në jetë.